Në këto ditë të nxehta të verës, Durrësi është sinonim I bregdetit dhe plazhit. Në këto ditë të nxehta, gjithkush ka dëshirë të largohet sa më shumë e sa më shpejt vapës mbytëse të qytetit, e të drejtohet rërës dhe detit. E padyshim që mendja menjëherë të shkon tek plazhi I madh, tek plazhi tradicional I qytetit, tek plazhi ku çdo fundjavë qindra mijëra pushues dynden për të kaluar disa orë të ndryshme larg punëve të tyre të ditës. Por bregdeti I Durrësit është shumë më I madh sesa vetëm plazhi I madh. Ai të ofron shumë më tepër mundësi sesa vetëm plazhi tradicional. Në fakt, Durrësi është bekuar nga natyra dhe perëndia me plazhe dhe bregdet të gjatë gjatë gjithë shtrirjes së tij. E një nga këto zona, ndoshta jo aq popullore sa plazhi I madh, është dhe bregdeti I Kallmit. Emrin e ka marrë nga kodrat poshtë të cilave ai shtrihet. Ai është disi ndryshe nga zonat e tjera bregdetare të qytetit, pikërisht për shkak të kodrave afër tij. Një rrugë e ngushtë gjarpron përgjat kodrave e poshtë saj janë gjiret e vogla, plazhet e të cilave janë shumë të bukur. Po ashtu edhe deti është I bukur. Plazhi I Kallmit është oferta ndryshe e Durrësit këtë verë, për këdo që dëshiron të kalojë një ditë nën rrezet e nxehta të diellit e pranë freskisë së ujit të detit. Numri I pushuesve që e frekuentojnë ka ardhur në rritje, duke e bërë që Durrësi të njihet gjithnjë më shumë edhe për këtë pjesë të bregdetit të vet, disi ndryshe nga plazhi tradicional. Pas më shumë se 48 vjetësh, këtë të diel u rimbajt mesha në kishën Shën e Premte, e cila hapi për besimtarët e zonës dhe jo vetëm dyert sot. Kisha e Shën e Premte, e cila ndodhet në zonën e Divjakës në Lushnjë, në fshatin me të njëjtin emër, u rindërtua nga kontributi vullnetar I banorëve të zonës së Divjakës. Fshati Shën e Premte dhe besimtarë të shumë të kësaj zone. Shumë e rëndësishme. Thash që doja që të punohej, të ngelte sot, motë, sa ta kishin breza. Ide për jote që të rri përgjithsisht. Atë të dëshiroja, me pasion, nuk doja të, si them, nuk doja që të talia njerëzim, të aqë sa do vendet, ta kishe njerëzimi. Në shpitrore, si ndjetë një person ku... Shumë i lesuar. Sidomos për kishin shumë I lesuar. I gjë e shenjt, I gjë e pastër, gjë, si them, Unë jam banor I këtij fshati, fshati Shën e Premte. Jam shumë I kënaqur që kjo kishë ndërtohet. Se ne këtë kishë kemi edhe si simbol tan e fshatit, se nga kisha ka marrur emrin edhe fshati. Unë jam shumë I kënaqur radh parë që kjo objekt mu besoti mua ta ndërtoje, edhe si banor dhe si ndërtues. Në lindi ideja që diçka duhesh bërë, me qenë se kjo frekuentohesh nga të gjithë. Edhe menduam qoftë për ujtin, qoftë për këto, se ujti vinte në një vend I këtu ishte pa ujë, pa gjë. E menduam, I të përkrahur dhe nga gjithë populli, nga njerëzit dhe nga këto, edhe përfundimi ja kjo si që shifni. Vendi ku aktualisht ngrihet kisha konsiderohet si vend I shenjtë, pasi edhe më herët në këtë kodër nga ku duket me sy të lirë qytetëza e Divjakës dhe fshatrat përreth fshatit Shën e Premte, ekzistonte një tjetër kishë. Sipas banorëve të zonës, të cilët kontribuan duke punuar për 3 vite radhazi për ngritjen e strukturës së objektit fetar, tregojnë se kisha ekzistuese u shëm në vitin 1967. Kjo kishë shumë e vjetër edhe e shprishën në 67-ën, kur erdhi urdhë që të prishet edhe me kontribut në rinor gjas me u prish, po me urdhë nga lartë u prish edhe. Por, fshati sot është I shliruar që kjo ndërtuti dhe I herë nga para. Dhe bëhet shumë bukur, edhe për fshatin, edhe për gjithë besimtarët që besojnë në Zot, se një Zot është për gjithë. Ky ka qenë një manastir, siç tregojnë këta, edhe është shumë I frekuentuar, po thuj se çdo ditë këtu ke njerëz pranishëm, njerëz që edhe kujdesen, edhe nga fshati, edhe nga këto zonat përreth. Njëri prej personave I cili në vitin 1967 ishte një prej atyre që dhunuan kishën ekzistuese, shpreti penduar për veprimin e papërgjeshëm dhe thekson se ishte mëkati I vetëm I jetës së tij disa dhjetra vjeçare. Që nga momenti ku vuri dorë së bashku me një grup shokësh të tij mbi objektin fetar I cili përkon rreth 48 vjet më parë, bashkim Gega pohon se ka kaluar momente të këqija shpirtërore, por tani me ndërtimin e kësaj kishe ai është shumë I lumtur dhe në një farë mënyre I falur për mëkatin e kryer vite më parë. Mbet tjefi njerë që fshatit ju rriti që kemri me ndërtimin e kësaj kishe, sepse ne kemi pasur të kishë. Që ka ndodhur me këtë kishë? Që ka ndodhur me këtë kishë? Si gjitha kishat e tjera. Unë jam një ndër ata, në 67-ën, kam qenë nga
parët t'je kam prishur të kishë. Të këtë rëbërë për të prishur? Të thash, jam nga të parët për prishin e këse kishë. Si ka ndodhë, më të rëbërë t'ishka? Organizata Derinis me të frymë partije që kishim në atë kohë, në i tabelë në kurrisë, erdhëm tu, shtyëm derën, prishim, hoqëm ikonat, prishim gjithë shka që a gjetëm, ca i morëm e vete që më ndaj poshtë për magazina që i bëm stala derësh. Dhe kjo është një frymë që u përsonë të Shqiprinë, jo këtu. Dhe të vetë me një gjejë që kam bërë keqë, në tërë jetën time, po vete 65 vjeqë, kam bërë vetëm këte që kam vendorë, kam prishur kishën. Përveç të merëve që jo ngrije, jo shkrije, jo... Po ishe i detyruar, s'kishtë rrugë të dytë. Unë vuradore, prisha. Dhe gjatë gjithë kësaj kohë, kam menduar si do arri që të ndërtoj të kishë. Mesha e parë pas 28 vitesh u drejtua nga ikonom stafovor atë Terjo Gjoka dhe atë Pandeli Sota, të cilët u shprehen te të kënaqur për praninë e objektit fetar dhe falendëruan të gjithë persona që kontribuan për ndërtimin e kishës Shën e Premte. Fillimet e hapjes së kësaj kishe të re kanë pothuajse gati 2 vjet, kur ne ishim këtu ishte edhe vetë mitropoliti i Beratit Im Zoti Ignati, i cili erdhi bekoi gurin e parë të themelit të kësaj kishe, ku krye dhe shërbesa e jazmës dhe u bekuan themelet e kësaj kishe të re. Me kontributin, ndimën e Zotit Aqele, që ishte një nga nismëtarët, bashkë me Zotin Josif, edhe shumë të tjerë që kanë kontribuar këtu, dhe kjo ka 2 vjet që ka filluar, edhe vazhdon dhe ditën e sotme që erdi ora që u bëhe mundur që ne të meshojmë brenda në këtë kishë të re. Falë, kjo ishte mesha e parë që kryet në trullin e kishës së Shën e Premtes, sepse këtu ka qenë një kishë. Para viteve 67, këtu ka ekzistuar një kishë, e cila e urënua nga sistemi, dhe sot erdi ora e Zotit që ne të kryem liturginë ujnore në këtë ndërtesë të bukur të shkëlqyer që kanë bërë besimtarë, kontribusit dhe dhurusit e kësaj kishë. Edhe Jirësia Ignati, në fjellimin e parë që mbajti me ajazmon që bëri në të kishë, e vend, tha, hapin e kishë të re, dhe konisë nga pyetja që i bët juve atë ikonomit, hapin një kishë të re, dhe thot, mbyllja një burgu. Edhe ne për të jemi te për të gëzur për hapin e kësaj kishë, si që thash edhe me para, në të pak predikim që bëm, tham që merite veçantë ka ky fshat i këtu që e ruajti këtë pronësinë e kësaj kishe para 67-s, se në shumë vendet e tjera nuk janë ruajtur dhe s'kemi ku t'i gjejmë ato troje. Edhe është një fshat që mban të njëjtin emër, Shën e Premte. Edhe për këtë ka dhënë një kontribut shumë të veçantë edhe fshati, edhe personalitetet që ishin në të komunë. Njëkohësisht në këtë festën e Shën e Premtes është një fis divjak, fis i Gorrenjve, që ata e kanë shenjtorën e tyre. Që e festojnë të, edhe ata u mobilizuan të gjithë, edhe me kontributet e tyre, kur peshën kryesore këtu e pati Arkile Gorreja dhe Josip Gorreja. Sot vetëm falenderime dhe mirënjohje, duke filluar që nga arkitektja, projektusja, që ishte aja e fillimit të punimeve të kësaj kishe, edhe drejt e kontribusit dhe dhurusit, si që është Zotë Arkile, Zotë Josif, edhe gjithë tjerë që ndimuan ndash me mendime, kush me diçka të vogël, por peshën kryesore që ishtë thamë e mbajtën këta. Dhe bëfshin gjithmonë gjëra të mira dhe Zotë i bekoj një jetëve. Fatin për të pagëzuar i pari në kishën e sapo ndërtuar e pati djaloshi Arlind Gorreja, i cili lidhi pakt me Krishtin se do të bëhet një person i denjë për shoqërinë moderne, duke u përpjekur për të mos mëkatuar kurrë. Mesha e së dielës, që për këtë kishë të re ishte e para, zgjati rreth 3 orë, ndërsa morën pjesë banorë të zonës së Divjakës, në Lushnjës, Durrësit, si dhe vende të tjera të Shqipërisë dhe shumë persona që kontribuan për ndërtimin e kësaj kishe. Kjo e fundit me një formë arkitekturore të shkëlqyer, e cila i jep një pamje të mrekullueshme kodrës së fshatit Shën e Premte, nga ku shihet qartë të gjithë zona e Divjakës. Besimtarët e krishterë ortodoks këtë të diel kujtojnë një nga shenjtorët më të mëdha të kishës, Shën Parashqevin, e cila në komunikimin e përditshëm njihet me emrin Shën e Premtja.
Ajo lindi në rrethinat e Romës, në vitin 117 pas Krishtit nga një familje e pasur që besonte në besimin e krishterë. Në moshën 20 vjeçare mbeti jetime, pas vdekjes së prindërve. Pasurinë që trashëgoi nga prindërit dhe fitimet që ajo nxirrte nga kjo pasuri u ofronte njerëzve në nevojë e kjo ishte një shprehje natyrshme e besimit të saj. Shën e premtja u angazhua në veprën e përhapjes e besimit të krishterë, jo vetëm në qytetin e Romës dhe rrethinat e tij, por edhe në vendet të ndryshme të botës, kryesisht në zonën e Mesdheut. Kështu, tek ajo u ndërthuret besimi dhe veprimi duke e bërë një nga personat që ndikoi në jetën e qytetit të Romës. Ky fakt bëri që të mos shihej me sy të mirë nga kundërshtarët e besimit, e për këtë arsye e çuan deri para perandorit Anton, I cili kërkoi të shpjegonte për misionin dhe fermentarinë e saj. Kur dëgjuan dhe konstatuan vendosmërinë e saj për besimin e krishterë, perandori vendosi ta torturojë në një kazan me vaj përvëllues, por në mënyrë të mrekullueshme, shenjtoria doli e paprekur nga nxehtësia e vajit. Ky fakt e bëri që të pendohej e të kërkoi nga shenjtoria që të pagëzohet me hirin e perëndis. E kështu ndodh. Perandori Anton pagëzohet I krishterë. Pa kohë më pas ai vdes e vendin e tij e zë Mark Aureli, I cili ishte edhe më I dhunshëm, edhe më I egër se perandori Anton. Ai urdhon varësit e tij të gjejnë tortura për të trembur e detyruar shën parashivin të mohoj besimin e saj te Krishti. Kështu njëri e vendos midis gjarprinjve, por çuditërisht dhe mrekullisht shenjtoria nuk pëson gjë. Duke parë faktin që çdo lloj veprimi nuk mund të sillte rezultat, vendosin t'i presin kokën. Kjo ngjarje e tmerrshme dhe e dhimbshme ndodhi me 26 korrik të vitit 138 pas Krishtit, në një mosh fare të re. Kujtimi I saj dhe kishat e ndërtuara për nder të saj janë panumërta, e jo vetëm kaq. Shumë kishat e saj janë mrekullibërse. Një e tillë gjendet në fshatin Qet të Kavajës, e cila I rezistoi tmerrit komunist e për shumë besimtar, jo vetëm të besimit ortodoks, është kthyer në një vend lutjesh, faljesh e mrekullish. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kremtojnë sot ditën e shën Joahimit e të shën Anës. Joahimi ishte bashkëshorti I Anës dhe një mrekulli e Perëndis u dha atyre një fëmijë, e cila ishte Maria, nëna e Jezu Krishtit. Të dhënat historike për Joahimin dhe Anën janë të pakta, por tradita thekson se ata jetuan në Galile. Joakimi ishte një njeri fisnik e I ndershëm, gjithnjë I gatshëm për të ndihmuar të tjerët, po ashtu edhe Ana, përmendet si një grua e dhemshur dhe shumë e dashur. Ata vendosën të shkojnë për të jetuar në Jeruzalem, por nuk u pranuan fillimisht pasi Ana nuk mbetej I shtatzën. Joakimi u tërhoq në shkretir e për 40 ditë me radhë agjëroi e u lut për faljen e mëkateve të tij. Pikërisht në këtë kohë, engjëjt e Perëndis I shfaqën Joakimit dhe Anës, duke u premtuar atyre një fëmijë. Ana ishte në moshë të madhe dhe lindja e një fëmije ishte me të vërtetë mrekulli. Sot besimtarët katolikë si në vendin tonë ashtu edhe në botë kremtojnë ditën e këtyre dy shenjtorëve të veçantë, të cilët lidhen drejt për së drejti me familjen e Jezu Krishtit. Ditën e sotme, autoriteti kontrollit të ushqimit në qytetin e Gjirokastrës ka ndërmarrë një aksion blis në parku natyror Uif Tot të Pelen. Në këtë park natyror, dhjetra ambulant tregtojnë produktet anës rrugës, ku midis të tjerash edhe produktet jashtë standardeve, siç është mjalti, I cili është një produkt që është bërë problem për të disa ditën e rallazi apo vaj e qumshti. Produkti I mjaltit importohet nga një vend tjetër dhe tregtohet anës rrugës Gjirokastër të Pelen, duke ju hequr etiketat. Veprim ky I cili penalizohet. Drejtori I AKU-s Gjirokastër, zoti Beso Brahimi, është prehur që individët që blejnë këto produkte të tregojnë të kujdesshëm. Në këtë pikë turistike, që ka me mi që ka qarku I Gjirokastrës, dhe jo vetëm për Gjirokastrën, po gjithë kalimtarët e kësaj zone, tregëtohen mallra të palicensuara, mallra të paetiketuara që nuk ju dihet as origjina dhe as përbërja kimike. Ne këtë kemi një problem, të cilin do të ndjekim në vazhdimësi, është së radha e dita e tretë sot që bëjmë këtë aksion, janë gjithë inspektorë të AKU-s Gjirokastrës rreth 16 vetë. Qëllimi kryesor që ne kemi era sotu është të vëmë mbi baza të shëndosha tregtim në këtë pikë turistike dhe kryesisht me mjaltin, I cili pretendohet se është mjalt, sepse nuk është mjalt, është glukoz që prodhohet në Tiranë dhe tregtohet. E keqja e kësaj sepse ky shitet tregtohet pa etiketa fare.
Pra është një mall anonim. Ne kemi analizuar këtë produkt në laborator. Ka parametrat më të ulët, rreth 40% të mjaltit të zakonshëm dhe disa tregues të tjerë që nuk janë të lejushëm për të konsumuar nga njerëzit. Duke përfituar nga kjo interviste e shkurtër, unë i bëj thirrje gjithë njerëzve, gjithë komunitetit që kalojnë në këtë pikë turistike, të shmangin blerjen e këti produkti pa etiketë. Tu bëhet një falsifikim i hapur, që ne do ta kemi gjithmonë vëmendje, kemi sekuestruar deri tani rreth 10 kuintal, 1 ton mjalt, i gjithë pa etiketa, siç e shikoni edhe këtu. 3 i fruta perimeve në Lezhë ka filluar që të braktiset jo vetëm nga konsumatorët, por edhe nga vetë tregtarët. Disa prej tyre kanë falimentuar, ndërsa disa të tjerë janë bashkuar tregut informal që ndodhet në hyrje, pak metra me tutje, për t'u shmangur taksave. Tregtarët shprehen se janë drejt falimentimit pasi po konkurohen në mënyrë të pandershme. Sipas tyre, konsumatorët e kanë braktisur tregun e fruta perimeve, ndërsa shpenzimet i bëjnë tek tregu informal me besimin se po blejnë produkte bio, por që si pas tyre, furnizuesit janë të njëjtët. Njerëzit nuk futen fare, një varfëri e paparë, por kryesorja që është shesin gjithë në rrugë të madhe të tregu i paligjshëm. Kjo puna tregut paligjshëm për ne është bën monotone, por si duke daullja vjen veshurdhët. Për këtë punë njerëzit kanë braktisur tavolinat, dalin atje, se janë gjenet pagujnë as statimet, as taksat, as pronarin e tokës, edhe e vetë me rrugë shtimi është rruga. Atje nuk detyrojnë as një takse, as i gjë, edhe shesin. Njërës pa punë, që kanë me bo, ku kanë me i marë? Me nga qeveri si ashtë nuk, a zërme me bleku është në tregë ma. Të është i bëjnë kupsht, dolin në katonët bëjnë kupsht. Konkurenca pa nesh, aje eksisten gjithmonë, eksisten në Italië, në Gjermani, jo këto ma. Kriza është njërët para i vide gjysëm 2 vjetë, se ne jemi ata që e masi ma mirë se kërkusht. Mëndimi im është papunësia. Konkurenca pa nëshme normalisht banë në efektin e vetë, dhe aty shesim gjasëm edhe bio, kur ne dim se ku furnizohen edhe ata. Ata pa taksa, pa kur gjatë. Ta shi këta vine ven taksin në momentet më të pështira, në krizë. Shohim që shumë tezë ga janë bosh. Absolutisht falimentim, absolutisht falimentim. Këte vende ka majtë emigracioni greko-italian. Ato ju bëjnë thirrje organeve kompetente që të marrin masa, pasi falimentimi i tyre nuk është i largët, ndërsa shprehen se çmimet në këtë treg janë nga më të lira dhe sërish fuqia blerëse ka rënë. Tregtarët thonë se malli po ju kalbet dhe janë të detyruar që ta hedhin. Sa i përket produkteve vendas, janë futur dhe si janë çmimet? Po, produktet vendas janë futur shumicë, malli është shumë i lirë, imagjinoje, ka rrit domatja, kastravesi deri në 200 lekë. Një gjë të tillë që s'ka ndodhur asnjëherë. Malli nuk shitet fare, po kalbet po hidhet, malli pa parë, lirë, po fukarallok i madh. Fokusoje kamerën, shikoje sa njerëz ke. Krahasoje njerëzit këtu me tregun e paligjshëm atje, edhe do ta shikoni vet abuzimet që bëhen këtu. Jemi bët gjithë që dalim rrugë të madhe. Nëse këtu shiti domatja 200 lek, atje ke 500 edhe 700. Çmimi më i shtrenjtë edhe atje blen. Flozin tregtar duke thënë që ky është malli që kanë prodhurun në kopshin tim, në baqen time, por konkretisht njëtin mall ka dhe nga ta që e prodhojnë vetë, por shumica marrin të makinat e shumicës që vinë aty. Edhe njerëzit duke kërku që të marrë një mall bio për plasin atje. Matit vendlindjes poetit të parë shqiptar, Pjetër Budi, brez pas brezi, nuk i ka munguar fjala poetike. Këtë e dëshmojnë më së miri edhe botimet e kësaj gjinie ndër vite, si almanaku Mati, me krijimet e letrarëve të rrethit të Matit, botuar me rastin e 25 vjetorit të shlirimit të Atdheut. Antologjia Matiane, që përfshin poezi të autoreve Matian, që nga viti 1618 deri në vitin 2003. Kësaj traditë të bukur të këtyre botimeve ndër vite, pritet t'i bashkëngjitet edhe antologjia e dytë e poezisë matiane, e cila tani për tani është thjesht një maketë dhe nuk e ka parë dritën e botimit në mungesë të sponsorëve.
e përgatitur për botim nga poeti Matian Hamdi Yusuka në bashkëpunim me përpunuesin e artit grafik Artan Kurti, antologjia e poezis Matiane me titullin domethënës Udhëtare me pranverën ka të ngjizur në të nektarin e poetëve të shumtë Matian, që nga Kurt Kola, Raki Plasku e Basir Bushkashi e deri tek më të rinjt, për vlerat dhe mesazhin që mbart kjo antologji e titulluar Udhëtare me pranverën, ne biseduam me kuratorin e saj, poetin Hamdi Hysuka. Ka kaluar një kohë që antologjia e poetëve Matian është përfaqësuar në 2004-ën. Botim i parë. Por para kësaj është edhe një almanak letrar i vitit 1969. Dhe po të vësh re ka një rritje cilësore. Janë mbi 45 autorë nga Mati, 18 prej këtyre femra, që kanë botuar dhe vazhdojnë të botojnë vëllime poetike. Natyrisht kritika e ka thënë fjalën e saj, ndoshta mund të flasë përsëri, por ka një gjë shumë pozitive që prurjet e poetëve Matian, si në shtypin letrar, si në revistën e Matja, në gazetën Mati, pse jo edhe në librat e tyre, është e një niveli shumë të rrirë. Moti i mirë vetëm sa shton çdo ditë më tepër fluksin e emigrantëve klandestin drejt Italisë, duke e rënduar gjithnjë më tepër situatën. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, më shumë se 1200 emigrantë klandestin kanë bërritur në Sicili, pasi u shpëtuan në det të hapur nga anijet norvegjeze dhe ato irlandeze. Sipas organizatës ndërkombëtare të emigracionit, më shumë se 150,000 emigrantë kanë bërritur në Itali dhe Greqi përmes rrugëve të detit Mesdhe përgjatë këtij viti. Kjo valje fundit e emigrantëve vjen vetëm pak ditë pas tragjedisë së radhës, të shënuar në detin Mesdhe, ku më shumë se 40 persona humbën jetën pas përmbysjes së një varke të vogël, e cila ishte e tejmbushur. Varka ishte nisur nga brigjet e Libisë, duke theksuar kështu gjithnjë më tepër një problem, i cili nuk ka gjetur ende zgjidhje. Vendet e Bashkimit Evropian i kanë ardhur në ndihmë Italisë, duke rritur prezencën e tyre ushtarake në detin Mesdhe. Numri anijeve që patrullojnë ujërat e Mesdheut, veçanërisht në zonën përballë brigjeve libiane, është shtuar. Por gjithsesi, për sa kohë që nuk ndalen mjetet detare që nisen nga Libia me emigrantë të paligjshëm në bord, problemi mbetet i pazgjidhur. Kjo sepse mjetet detare të vendeve evropiane nuk bëjnë gjë tjetër veç se interceptojnë varkat me klandestin e i dërgojnë ato po në Itali. Kthimi i tyre në Libi është i pamundur për shkak të mungesës autoritetit shtetëror atje. Ndërkohë në Itali vetëm sa rritet presioni, pasi programet e shpërndarjes e emigrantëve në vendet e tjera të Bashkimit Evropian nuk kanë funksionuar. Edhe grupi i fundit i emigrantëve që u zbuluan në mes të detit, më shumë se 1200 të tillë, u dërguan drejt Sicilisë. Turqia ka mbrojtur sulmet e veta në territorin sirian dhe irakian, ku krahas bazave të shtetit islamik ka bombarduar edhe instalimet e militantëve kurd të Partisë Punëtore të Kurdistanit. Kryeministri turk Ahmet Davutoğlu ka thënë se qëllimi i fushatës është goditja e çdo lloj organizate terroriste. Duke përmendur shtetin islamik dhe Partinë Punëtore të Kurdistanit, Davutoğlu shtoi se ato janë duke përdorur bazat e tyre për të planifikuar sulme ndaj Turqisë. Sulmet ajrore turke nisën këtë javë, menjëherë pas një bisede telefonike mes presidentit turk Recep Tayyip Erdoğan dhe presidentit amerikan Barack Obama. Vendimi i Turqisë erdhi pas shpërthimit të një bombe në qytetin e Suruçit, bombë e vendosur nga militantët e shtetit islamik, ku 32 persona humbën jetën. Por bombardimi i instalimeve të militantëve kurd ka sjellë reagime të ashpra, si nga popullsia kurde në Turqi, ashtu edhe nga vetë Partia Punëtore e Kurdistanit. Pranë qytetit turk të Diyarbakirit, në një post ushtarake, një bombë ka shpërthyer duke shkaktuar vdekjen e dy ushtarëve. Përmes këtij zhvillimi, duket se ka marrë fund edhe një lloj armpushimi që ekzistonte mes Turqisë dhe militantëve të Partisë Punëtore të Kurdistanit. Ndërkohë Washingtoni ka dalë menjëherë në krah të aleatit të vet, duke dënuar ashpër sulmet e fundit të militantëve kurd në Turqi. Shtëpia e Bardhë përmes një deklarate të shkurtër për shtyp ka theksuar se administrata e presidentit Obama është duke marrë në konsiderat vendimin për të shpallur Partinë Punëtore të Kurdistanit, një organizatë terroriste. Në një tjetër sqarim të qëndrimit të Ankaras, ministri jashtëm turk Mevlüt Çavuşoğlu
tha se kemi vepruar gjithnjë me synimin për të sjellë qëndrueshmëri në të dyja vendet, sepse I konsiderojmë ato thjesht pamje të së njëjtës fotografi. Ai ka theksuar qëndrimin e Ankaras se zgjidhja e luftës civile në Siri është largimi I presidentit Bashar al-Assad. E kemi nënvizuar disa herë se zgjidhja e problemit të Siris është thjesht dhe vetëm politike, një zgjidhje pa presidentin al-Assad, ka thënë ministri I jashtëm turk.